Vion të thellohet skandali i debisë partisë demokratike ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Shkodër, pas akuzave dhe kundër akuzave mes këtyre dy institucioneve në ditët e para të vitit. Antena Nord Televizion ka siguruar dokumenta që vërtetojnë se PD Shkodër është realisht debitore, duke mos paguar energjinë të selisë saj prej shumë vitesh. Operatori i shpërndarjes së energjisë ka paralajmëruar përmes një shkresë zyrtare PD në Shkodër për ndërprerjet e energjisë në selinë kësaj partie. Përmes kësaj shkrese të mbërritur me datë 5 janar të këtij viti, në se li i bët njoftim këti subjekti për likuidimin e detyrimeve. Në njoftim thuet se OSHE bën me dje se brënda 28 orve duhet të bët ekzekutimi i detyrimeve të përcaktuara. Në të kundërt, OSHE do të përqidoj me ndërperet e energjis si dhe do të filloj përqidurat e ekzekutimit të detyrueshëm në përmjet zyreve për mbarimore. Debia nuk kanë do një vlerët konsiderueshme, pasi bashkë me kamat voneset e akumuluara arrinë rrëth 629.000 lek të vjetra. Me të, kjo është një qështje morale e cila meriton të jo vetëm për këtë subjekt politik, por dhe për të tjerë që mund të jenë debitor para se dalin të qajnë halët e qëtëtarve të shlujen fidhimish detyrimet që ka ndaj oso e. Një fakt që bje në sy, është faturimi i një trajqë me vlefta 100 lek edhe më pas me 320 lek të reja, pra konsumi thue se ka qënë zero, por nuk është paguar tarifa mirëmbajtjes. Dhe shtë tjerave, kjo do thot se se lija për dësë shkodër, jo vetëm nuk është hapur regullisht, fakt i njohur dhe evidentuar nga mediat, por dhe konsumi energjisë ka qënë minimal. Me gjithatë ka ecur dhe me datë 5 janar 2015, oso shkodër ka dërguar një shkej zyrtare, ku i kërkohet për dësë të shluje debin brënda 28 orve. Në të kundërt, do t'i ndërpritet furnizimi me energi elektrike nga OSOE, si shëndollë në shdo abonent tjetër. Edhe në këtë rast, se lija ka qënë e kyqër dhe njoftimi është futur poshtë derës, nuk dje se kur do t'bjerë në dorë në zyrtarëve të pëdës, këj dokument, por tashme pritit që OSOE të shkupus furnizimi me energi për këtë subjekt politik.